Edhe sot, si zakonisht, do të trajtojmë ankesat, por gjithashtu edhe do të jetë hapësira për telefonata, por gjithashtu një vëmendje posaçme do t'i kushtohet një zhvillimi në veri të vendit aty ku tashmë janë rritur zërat se shpejti mund të ndodhë hapja e urës së ibrit për qarkullimin e veturave. Dhe pikrisht ka qenë Bashkimi Evropian që ka reaguar lidhur për këtë çështje dhe edhe edicionin e sotëm e nisi me lajmet e ditës për të vazhduar me pasaj me pjesën tjetër. Bashkimi Evropian pra ka thënë se çështja e hapjes urës mbi lumin ibër duhet të trajtohet në kuadrë të dialogut të Brukselit. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano ka theksuar se Brukseli ka parë mjaft kriza e njëkosisht si pasi shumë pak zgjidhje dhe hapa që qojnë drejt dhe përshkallëzimit. Hapja e urës në Mitrovicë është në fakt objekti dy marrëveshjeve në kuadrë të dialogut të lësuar nga BE nga viti 2015 dhe viti 2016 dhe pavarësisht përpjekjeve të Bashkimit Evropian si lësues, kjo urë mbetet e mbyllur për qarkullim. Dhe me qenë se kjo është një çështje që i përket dialogut të lësuar nga BE-ja, negociatat dhe çdo vendim që lidhet me urën duhet të diskutohet dhe merret në dialog dhe me pjesëmarrjen e përfaqësuesve zyrtar të dyja palëve, Kosovës dhe Serbisë. Kjo është shumë e qartë, deklaroi zëdhënësi i BE-s. Sipas Stanos, secila krizë e re që paraqitet e shmang vëmendjen nga domosdoshmëria e zbatimit të marrëveshjes kryesore. Ndërkohë lëvizja vetëvendosje në kuvendin e komunës së Mitrovicës së Veriut ka kërkuar që të zbatohet vendimi për hapjen e urës kryesore mbi lumin ibër për qarkullimin e automjeteve. Por kryesuesi i kuvendit komunal të Mitrovicës së Veriut Nexhat Uglianin ka thënë se ky organ ka bërë gjithçka në kompetencën e tij për çështjen e hapjes së urës së ibrit dhe se tash i takon nivelit qendror ta procedoj tutje një vendim të tillë për çështjen e hapjes së urës së ibrit ka pasur reagim edhe nga ana e KFOR-t.